Sezoni veror i këtij viti ka qenë i veçantë dhe i paparashikueshëm si pasojë e situatës së krijuar, duke bërë që operatorët turistik të përballen me disa vështirësi. Menaxheri i një prej hoteleve elitare përgjatë vijës bregdetare të Durrësit, Blerim Norja, tregon për Adrianet se shumë kontrata janë anulluar si pasojë e pandemisë së COVID-19, duke u shprehur se numri më i lartë i pushuesve gjatë kësaj periudhe ka qenë nga Kosova. Ky sezon ka qenë një sezon të drejtën pak i veçantë, edhe me shumë papritura. Them drejtën, në fillim sezonit asnjë nuk e priste që do kishim, po themi, edhe kaq punë sa kemi pasur, por ka qenë një punë e paorganizuar dhe ka qenë diçka e papritur. Shumë kontrata me kompanitë huaja si me nordikët, çekët, slovakët janë anullu për shkak pandemisë, por vendet që na kanë okupuar paktën gjysmën e hotelit kanë qenë ukrainasi dhe polakët. Pjesa tjetër kanë qenë dhe kosovarët. Kosovarët, po themi, na kanë dhënë një ndihmës shumë të madhe për pjesën e sezonit. Ka qenë sezoni vështirë sepse ka qenë i pa parashikueshëm, i fjalë rezervimet ka qenë gjitha last minute, edhe ti nuk kisha si gjë të parashikuar. Dhe kjo gjë na ka kriju pak edhe, po themi, edhe pak më shumë mund dhe lodhje për të pasur një rezultat sa më të mirë, po themi, për satisfaksionin e klientëve. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, menaxheri Norja thotë se si pasojë e uljes së çmimeve, ka pësuar një rënje rreth 30% duke ndikuar edhe në të ardhurat e përgjithshme. Nga ana okupancës, po themi dhomat kanë qenë mbushura si vitin e kaluar dhe këtë vit. Vetëm gjë ka ndryshuar çmimi. Këtë vit dhomat kanë pas një rënje prej, po themi, gati 30% të çmimit krahasim me vitin e kaluar, kështu që në xhiro totale, po ta llogarisësh, ka pas një rënje prej 30% të vlerës, po themi, korrik gusht. Kjo është, po themi, pjesa e pikut që kemi punuar këtë vit. Shtatori parashikohet të shënojë rënje për sa i përket numrit të pushuesve, ndërsa po punohet për të administruar situatën edhe për gjatë muajve në vazhdim. E cila mund të rekuperohet në vazhdim? Vështirë, duke qenë se Polonia i mbylli përsëri kufit nga data 1 shtator, pjesa e turistëve nga Kosova kanë një rënje tani se fillojnë shkollat, punët dhe i bie që shtatori dohet një muaj, po themi, jo shumë i frutshëm. Pikës pare, shpresojmë që paktën të vazhdojnë turistët ukrainas, që janë vetëm turistë huaj që kanë ngel për momentin. Ato parashikojnë që të vazhdojnë deri në tetor. Dhe pjesa tjetër janë turistët vendas të rajonit, Maqedonës, Kosovar, të cilët me shumë mund po krijojmë disa mundësi ose strategji, po themi tërheqje, që të jemi pak kjoshës, që ato ditët e pushimit që kanë të vinë t'i kalojnë të Durrës. Qetësi dhe shplodhje buzdetit, kështu e përshkruan sezonin beror, menaxheri Norja, për pushuesit që zgjodhën këtë hotel elitar, ndërsa frika nga infektimi, duket se nuk ka ekzistuar. Fatmirësisht nuk kemi pasur raste, por që nuk kam parë as frikë nga turistët ose klientët, ndoshta jam mësuar me këtë idenë dhe nuk kanë shprehur ndjenjë frike, po themi, për pjesën e pandemisë. Pra situata përfitet normal. Po, si nga turistët të huaj dhe ato vendas, kanë qenë goxha sikur s'kishte ndodhur ditë asgjë. Sezoni turistik, si pasojë situatës së krijuar këtë vit, pritet të vazhdojë deri në muajin nëntor.